Një ngjarje rëndë është regjistruar para ditën e kësaj të martë në Kune Vajin të Lezhës, ku ka mbetur i vrarë me armëzjarrin një punonjës policie i drejtorisë së Lezhës. Viktima është 44-vjeçari Sajmir Hoxha, me detyrë oficeri krimeve. Në momentin e vrasjes, Hoxha ishte pjesë e një grupi të kontrollit të territorit kundër kultivimit të bimëve narkotike. Ata sapo kishin ndaluar një automjet i dyshuar që mund të transportonte lëndë narkotike, kur nga brenda këtij mjeti është qulluar me armë në drejtim të uniformave blu. Fatkeqësisht, plumbat rezultuan fatal për 44-vjeçarin, i cili ndroi jetë rrugës për në spitalin e Lezhës. Ndërkohë, forcat të shumta policore, të mbështetur edhe nga ato të ndërhyrjes së shpejtë, reparti special i Reneas, si dhe nga ajri me helikopter, rrethuan të gjithë zonën ku ndodhi vrasja efektive të policisë. Brenda një kohe të shkurtër u bë mundur identifikimi i autorit të dyshuar të kësaj vrasje, i cili mendohet të jetë 21-vjeçari Aldo Rama. Sipas policisë, autori po vijon të fshihet në zonën e Kune Vajin, ndërsa në terren kanë zbarkuar forca të shumta policore për arrestimin e tij.